Pra, për këtë rast edhe Klan Kosova dje ka raportuar një rast vërtet i rënd sa i përket situatës ndonë se është vije për nga natyra, është mjaft e rënd pra edhe për familjen. Familja ka prit edhe zyrtarë të ndryshëm, ndërkohë... E gjas është dëmi më i madh në frym, sepse nuk është që ka pasur dëme tjera në jetë të kafshë apo të njerëzve. Sa i situatë me gjas që ka tragjedia ma e rënd deri më tani. Po, pikrisht. Ndërkohë familja ka njoftuar se një pjesë tjetër e këtyre lopëve kanë shpëtuar, pra vetëm një pjesë është një numër i madh, janë 13 lopë të ngordhura, pra. I ka zënë dhe jo. I ka zënë, po, ja kemi edhe pamjet këtu. Tërsi shtalla është vërshuar dhe... Ndërkohë familja ka treguar që rrezikon edhe shtëpia e tyre nga shembja e dhejut. Ati si shpresojmë që ti kompenzohet dëme, ndonë se dhimbja është evidente. Gjithashtu edhe për dëmet ka thënë që është një shumë e konsideruar për çka dhe ka humbur në këtë rast. Ndërkohë do të kalojmë një informacion sa interesant, aq edhe që sharak, nëse mund të thoja, si që po e shini këtu në foto është... Jo, se pedi që është kretë inteligencë artificiale nëse mund të... Jo, në fakt po flitet që mund të jetë edhe i vërtet personazhi. Pikrisht kjo është arsyeja pse kemi vendosur ta diskutojmë sot, për shkak se ndryshe siç po njihet në rrjetet sociale dhe është bërë shumë virale si fantazma e Prishtinës, po shihet gjithkund, po tash kanë filluar edhe qytetarët ta vendosin në shumë qytete, është parë në Prizren, është parë në Ferizaj, në Gjilan, ndërkohë portale të ndryshme kanë shkruar pikrisht për këtë se edhe mund të jetë dikush që... Tash enigma është kush është fantazma. Pikrisht. Çka merr dhe shumë interesant është tek këmbët, do të thonë shihet që nuk janë njerëzore, se po duket si këmbë një kafshë ose ndoshta vjes ose nuk di. Do të qenë ka përgatitur kogja mirë. Kogja mirë. A ka raportime që po i frikson njerëz apo vetëm shfaqje të tilla, ilustrime ose ndonjë fotografi, ndonjë imazh të shpejtë? Në rrjetet sociale, sidomos në TikTok, është përhap shumë, pa çka ka kriju edhe pak frikë se mos ndoshta vërtet ekziston, a ekziston vërtet? Këto janë pikpyetje të cilat ndoshta dita s'do t'i kuptojmë edhe ne. Debati është a ekzistojnë fantazmat në Kosovë? Ekzistojnë fantazmat në Kosovë. Ndërkohë e kemi pa që e ka vendosur në shumë qytete të Kosovës. Qenë ka për debat gjatë javës, a beson ti në fantazma? Jo, Enes, mos më friksoj këtë mëngjes. Mos më friksoj këtë mëngjes. Unë vi shumë herët në Klan edhe kur vi herët nuk është askush këto, kështu që mos më shtin edhe atë frikë. Të është në Klan ju se është ekipi sigurimit për rrugës Ferizaj, Prishtinë. Po, ki frikë se... Jo, ka lëvizje, nuk jom vetë. A është i vetëm kë? Është i njëjti në çdo... Është i njëjti, domethënë është i njëjta pamje, është i njëjti person pra që po lëviz si pas teje, si pas me e vendosin vetë. Kur të egziston një fantazm, po besoj egzistojnë edhe të tjerë. Apo e beson? Po besoj që nëse egziston... Po i njëjti po qarkullon në përgjith Kosovën. Nëse egziston një, është edhe i dyti, gjinia tjetër. Tani edhe fëmija e ti, kështu që... Fëmijët e fantazma. Sigurisht është... Jo, po bëjmë pak shaka. është edhe në po ka marrë vëmendje të madhe, këllë imazhi, këllë figure, kushdo që është, po besoj edhe autoritetet marrin masa, sepse ka mundësi që t'i friksojnë njerëzit veprimet e tilla. Pa dyshim. Ndërkohë, do kalojmë në krejt tjera informacione në Trepç, sepse 5 minatorë të Trepçës atë kanë qëndruar të blokuar diku për 5-9 orë pra në minjerë, ku dyshohet se blokimi ka ndodhur si pasojë e problemeve të furnizimit me energji elektrike. Kjo do të thonë është konfirmuar edhe për Klan Kosovën nga kryesindikalisti Ibrahim Jonuzi, por që si pas ti informacionet pra që ka dhënë, të gjithë minatorët kanë dalë nga minjera, pa asë një aksident, pra edhe janë kthyer shëndoshë mirë në shtëpitë e tyre, fatmirësisht, pa asë një incident dhe pasojat të tjera. Pra, le të kuptohet që problemet kanë qenë me furnizim energjetik, pra për çka edhe kanë mbetur të bllokuar për sa orë në minjerë. Do të thotë, kanë mbetur për shkak të rrymes. Po, për shkak problemeve që ka pas me furnizim po të energjisë elektrike, po janë shumë orë për cilët kanë mbetur dikun 8-9 orë që kanë qenë bllokuar pra në minjerë, por fatmirësisht janë shëndoshë mirë dhe janë kthyer në shtëpitë e tyre.
Ndërkohë do të kalojmë në KQZ, në një ankesë në fakt që është bërë atje. Kandidati për deputet nga radhët e PDK-s Bekim Haxhiu ka bërë të ditër se ka dorëzuar një ankesë në panelin zgjedhor për ankesa dhe parashtresa.